nuk ka dhënë ti e nimet, e begati, e të mirë, kuptim të përgjithshëm, që e keni jo që nuk ka prej Zotit. Dhe ta një dëshmitar. Se dhe ata të s'kanë qeni dilë, dhe nuk ka ke punë që 500 jetë, që 100 jetë. Nuk kem bënë do një kontribut ku me ditë sa të madhë, që me merituni këtë siguri, e këtu të mira, gjithë të mirë që ne ka dhanë Allah. Por ajna e sillë. Allahu ka thonë, nuk ka një me të mirë që keni, e që nuk është prej Zotit. Dhe Zoti ka ballë, të bareke o ta'ala. Pushteti i tij është qiell dhe toka dhe çka kanë mes tyne dhe jashtë tyne. Ama ka çmim, e çmimi për këtë dynja është me adhuru Zotin. Dhe me thonë elhamdulillah. Atë kushton shumë me thonë bismillah kur të pesh. Në emën ti që ka kriju, bismillah. Ane, shfryzo këtë mirë. E kryve, elhamdulillah. Shumë çmimi i shtrajt për duke ta. E Allahu ka thonë, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allahu ka për urdhë, ka bë emër, ka bë kader, ka caktuar, ka bë ligje. Se nëse ju falenderoni, e shef, mirënjohje, jeni mirënjes, falenderoni, kam mjaftu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falënderojmë Allahun e madhruar te bareke ve taala gjithë herë dhe çdo herë, në çdo situatë, në çdo moment, në çdo kohë. Sepse ai meriton të lavdërohet, të falënderohet, të madhrohet çdo herë. Dhe atë gjithmonë duke dëshmuar, duke pranuar se jemi të mangët në lartësimin, madhrimin, falenderimin, mirënjohjen ndaj Zotit ton, te bareke ve taala për të mirat e shumta të panumërta me të cilat ai neve na ka nderuar, na ka begatuar. Pastaj salavat e selam i dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili subhanallah i përgjedhur i Allahut azza wa jall, e hafuzi kur i lexoj ajetet koranore, ajetin e funit, fasbir kema sabra ulul azmi min rusuli wala tastajil alayhi. Allahu e urdhëroi pejgamberin alayhi salatu wassalam që ti ndjek pejgambert e mëhershëm ulul azm, pejgambert e mëdhej në durim. Durim. Dura siç kanë duruar ata. Wala tastajil alayhim. Dhe mos u ngot ndaj tyne. Mos u ngot, pra, basab. Sepse vije koha kur këta e gjejnë atë që kanë duke kërkuar. Sabër. Tani ai bekuar, alayhi salatu wassalam, është që di personaliteti i tina, karakteri i tina, larpamësia. E mjafton me mbërthy këtë krejt me fjalën e Aishës, wa kana khuluquhu al-Quran, ahlaki i tij ka qenë Kurani, edhe para Aishës fjalë Allahut, wa innaka la ala khuluqin adhim, vërtet ti jeni një shkallë shumë të lartë të karakterit, të etikës. Pra, me të gjitha sifatet, cilësitë e një burri që mund të ketë një njeri në këtë dynja, i ka pasur ai. Tani ai neve s'ta ka pa, por për ne ka punu shumë. Shumë ka punu për ne. Dhe shumë është lutë për ne. Dhe të Zoti s'ka asgjë rastësi. E zgjodhi atë për ne, e neve na zgjodhi me qenë pasues të tij. Po e them këtë, të ja bashkangjit ajetit, e fjalës që thash për Allahun azza wa jall, se çdo nimet e kena prej Zotit. E Allahu ka thonë, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nëse përpiqeni, mundoheni me numëru nimetet e Zotit 1, 2, 3, 10, 15, 50, 100. S'mund.
si arrini do. La ilaha illallah. Dhe ka thonë Allah, wama bikum min ni'metin fa min Allah. Nuk ka dhënë ti e nimet, e begati, e të mirë, kuptim të përgjithshëm, që e keni jo që nuk ka prej Zotit. Ti kofshin falë. Dhe krye ty në të mirave krejt, gjithsesi është këtë dinë, e pjesë e madhe e dinit, pjesë e madhe e dinit, është me kuptu robi, në qitë pikë, se këtë mirët e ka për Zotit, dhe se me ndje vetën krenar, e të ndërum, të përzgjedhur, privilegjum, në mesin e milione mahlukat dhe njerëzve. Njerëzët këtë dënja, në një qerdhe, në një shkollë, në një fshatë, e mos lasëm në nivel komunal, apo republikan, apo mbretëror dhe shtetëror, mos lasëm në nivel botëror, nëse përzgjidhet me qeni treti, dyti, se për pare mos lasëm, pasëm rëgjumi asë, paj, o droqmendet, ka nevojë me dha terapi, qetësuese, i privilegjuar, për çka? Pëse është ma i shpejt që ka dhe Zoti komt, ose grushtat ma shumë i ka që ka dhe Zoti fëqin, edhe e myjt gjinët të cilë të ja thihun, bëks, ose pëse ka në zatë bukur me kënu që Zoti ka dhona të zanë, për përdor për keq, ose në ashtë edhe në shkencë, për të Zoti ka dhona metë. E rëndësishme, i përzgjedhur në një rreth dugull apo të madh dhe shumë i nderuar. Po me qeni përzgjedhur i Zotit. Na jemi përzgjedhur i Zotit. Pa të pruar. Por për mja kujtu vetë vetës edhe njëri tjetërit. Andaj është mirë robi, edhe është e nevojshme, se me thanë mirë, mund të kuptohet e zbeht. Është shumë e nevojshme robi. Qoftë kur është vetën, me meditu, natyrë, ose natën, me falë namaz natë, me meditu. Më pështetë qështu me meditu. Pas e të farsh namaz, sa të Zoti me falë, e më kujtu. Ose me dalë natyrë dikun ditën anë bekenda, me dalë me heca, me kujtu këtë madhështi, që ka kriju i madhe Zot. Dhe këtë të mira që ne ka dhonë Allah. Allah Azza për shembull, në surët li ilafi Quraysh. Quraysh në fisin me kasë. Për përmen me emën Allah. Rihlet e shëtaj o sajf. Udhtimet dimit dhe verës. Dimit e në Yemen, verës e në Sham. Feljabudu rabbe hadha al-bejt. Le të adhurojnë Zotin e kësaj shtëpie. Qabe, sepse ta vetë për din që qabi ashtë Zotit. Për din vetë, për pohojnë, për e cikin. Qabën e ka ndërtu Ibrahimi. Dhe Ibrahim ka qenë i dërguari Allahut. Dhe se këtë qabë ka Zotin. O shpia Zotit, dhe ishë. Bejtullah. Po funi i surës. Alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Ai Zot të adhurojnë atë Zot të kësaj shtëpie, i cili e ju ngiu pas urie. Këtë uritur dhe ju ngiu. Pat frigë dhe u apëzëllaj frigën. Për ata ulemat për kësaj sureje, i kanë zirë të dy parime, për të cilat nuk ka jetë stabile në këtë dynja. Gjendje ekonomike në pas barkin plot. Dhe siguria, e dyja për cekë, Zoti vjallë cekë kur e shëtve. Pra, as keni qenë të uritur dhe ju kom ngi. As keni qenë të friksuar dhe ju kom siguruar. Jeni qetë,
sigurt. Dhe bashkëtan Mekë, se Mekja, qabja, ta ishin rreth qabës, dhe vetëm qabja, por edhe Mekja krejt, është haram, që dini ju shumica ju apo krejt. E haram, rrepe fjales haram, e haram e ndaluar. E qka të bëj kjo këtu me haram? S'ka të bëj me haram këtu haramet sheratin tonë që dina nesër këtu halal të haram, jo. Atë ka qenë haram, derdhja e gjakut, haram, në Qabe, në Mekë, derdhja e gjakut. Dhe në Mekë ata, se ka dalë jashtë harimit, jashtë Mekës, o prej o gri o bë salat me njerëz, veç ka himra në kufit të harimit, ma s'ka nevojë aram, s'ka nevojë kur gjë, është e sigurt. Madje ka mundë se vinë Qabe, bojnë tavafin, hasmet e tina, të cilat me bo, me nëzan jashtë adikon, kështu salat e bojnë. Por në tavaf, veç e këqyr, as i fol kjo asaj, i sigurt kjo pe atina, a i sigurt për këtina. E pja përkujton Allah këtë nimet. Dhe one, subhanallah, tu kujtu të me dytu, po mirë, për shtu në ka dhënë neve Zoti. Po vetëm këty dy nimete që në ka dhënë neve Allah. Tash një pjesë e juve e një tri, një pjesë e juve e këni qenë ndoshta edhe në gërbet, po një pjesë e keni nëzanë luftën, dhe qofta që kanë qenë mrena, qofta që kanë qenë jashtë, ku njerëzit, unë kam pa njerëz, të cilët kanë qenë milionera, që unë kam njoft, dhe o bënë sadaka me ftjaq, o zëti një shumë, më ku mi gjerë dikon, mes rafëgjatëve, mi a dhanë dhe të selangje, i kom për thmi, se një bebë me vogël me vetë i këshin pas, dhe një dy batanije, qebe, atë me vetë, atër dhe shano zoti jam, kështë në zonë kukësit, luftë e madhën të naut. Por asë shko, kukësën i qojnë e dy ushtarë, i lashë edhe, këshin pas për i shumë rafëgjatë, nëse më tërgjimi gatësht aty. O, zëtë isha. Kanë për lipëm na, për lipën qatë familje, që kërim kanun e një herë shpitina. Tash nuk e dinatë e një, 2, 3, ku dim kërim kanë këmë harru. I pasun. Me apru Zoti, familjes ti, me shku në metafrëm ti mi lypë ku jenë mes rafëgjatëve, mi a dhanë 2 batanije, edhe mi a dhanë pak tamëli, një komplet si tamëli, langje për thmi të vogël, langje, o bashkë për thmi shën kanë atë. Se frigën, dëllen për frigën, kur dëllen frigën e largu, kur dëllen Shqipëri. Ndërsa ta që kanë këto, edhe frigë, edhe uri. Dyat armë të forta, cëllët që në pas dërtën më shumë. E sëtë në Kosovën tonë, ku është friga? Ku? Ska frigë. Asë që shkon mendje dikuj për neve, shtash, se mundën më ratë gjetën, me nabot dikush të mrana kur jem, jetë ty, bekuj në mena që shkon. Asë më që më dalë malë që tash, asë, më shku në kam në Prishtina, në shpia tona, është në qeni dikon buakia, për në ryshe, po, speqeve e nazar, sahi, po që është, po të, për në ryshe, nuk ke frikë për askojt, siguri. Barkun plët, kur ma shumë se kem pas. Këtu një metë ka nevoj për falenderim të madhe të Zot. Ajna i ka që. Dhe ata me pak mund tonin, dhe ata një më dëshmitarë. Se dhe ata të s'kanë qeni din, dhe nuk ke punë që 500 jetë, që 100 jetë. Nuk kem bëndo një kontribut ku me ditë sa të madhë, që me merituni këtë siguri, e këtu të mira, gjithë të mira që ne ka dhanë Allah. Por ajna i sildi. E na thamë fillim se Allahu ka thanë, nuk ka një me të mirë që keni, e që nuk është për Zotit. Dhe Zotit ka balë, të barek o ta'ala. Pushteti ti është qiell dhe toka dhe çka kanë mes tyne, dhe jashtë tyne. Ama, ka çmim. E çmimi për këtë dënja është me adhuru Zotin. Dhe me thonë, elhamdulillah. Elhamdulillah. Asë të kushton shumë me thonë bismillah kur të pesh?
në hemen ti që ka kriju, bismillah. Ane, shërëzo këtë mirë. E kryve, elhamdulillah. Shumë që me shtrajt për do këta? Kërkesa të thjeshta, modeste, por me pesht madhe. Me pesht madhe. Sepse këtë mirë, po ja të rëban kryuset i këti ujë. Dhe këtë siguri, e këtë rahatije, këtë shëndet të mirë, po ja të rëban kryuset ati kofshin falë. E Allahu ka thonë, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allahu ka për urdhër. E ka bë emër, ka bë kader, e ka caktu, e ka bë ligje, që është dush të thuj, të në kuptimet hinën të. Se, nëse ju falenderoni, e shef, mirë njohje, jeni mirë njës, falenderoni, kom javështu. Kom javështu. La ilaha illallah. Kom javështu. Andaj është mirë e robi, edhe është shumë e nevojshme për përsëris. Mja kujtu vetë vetës, për dhe të tjerëve, të mirat e shumëta që ne ka dhanë Allah Azza wa Jall. Neve, si njerës, si popull, gjithën kërje tyre këtë islam, për dhe të mirat e tjera, që ne kanë lakmin të tjertë. Dhe ne jemi duke pa muslimant në përbot sëtë. Se frigë, ori, apo nuk e dina po vdes nga oria, apo vdes nga armja. Nuk mund të pretendojmë ne që jena bura më të mirë se sa ata. Së mund të pretendojmë. Dhe asë që gudzojmë të pretendojmë, se him gjuna. Por thejme neva, alhamdulillah, o Zot, që nuk në ka spravu me spravat të tila, e asë në spravove, ne pëzëllova atë sprovë, dhe, o Allah, së në spravu me spravat të tila, ty në që janë spravuar, pëzëlloja të spravu, ja Rabbil Alemin, e ngia ta musliman me buk, e pëzëlloja atë frikë që kanë ata njerëz, ku dhe qofshin ata? Kështu që, është kënaqësi e madhe që jetoj robi me Allahun. Është kuptimi vërtet i jetës së njeriu të këtë dynja. Është pjesë e fundament e imanit që robi t'ja atriboj çdo të mirë Allahut dhe t'ja kujtoj vetës e të tjerë. O ju njerëz, ne kemi një Zot. E kemi një Zot. Dhe ai ka dashur. Dhe neve në ka përzgjedh. E në ka drejtu, e në ka dhëzu, e në ka sjell këtë din, këtë vend. Dhe subhanallah, subhanallah. Sa është luftuar, sa luftohet. Sa do të luftohet. Këtë din. Por, veç ka vinë të rritë muslimant, të shtu muslimant. Ka argument më të madh se kë, apo ka nevojë për argument tjetër, se feja jonë është hak. Qysh dush që t'ja hesapi, me çfarë dush matematike, nuk e kap ndryshe, veç Kosovën tonë. Gjithë kjo luft, në thojza, se luftë nuk është me armë, luft mediatike, luft psikike, luft në arsime, luft atje për institucione, luft të nanë, kundër dinit Zotit, me etiketime, me shantazhime, me çka dush thuj. Dhe prapë se prapë me thonë, këta njerës për çdo ditë vinë të përqafu këtë din, dalin për prinderve laike, prind mos ta prefshin udhën, por djel dalin altan,
diamant. Ose vetë kanë qenë një rësirë të thellë, Allahu i këndel. I ndryshan i madhe, Zot. Dhe për rësirë që të dritë, dhe bëhen djemë të mire, borat mire. Shkelqejnë ata. Pas ka mund këtë dynja që më në banë. Andaj nuk rezultati mundit tonë si hëgjëllar, apo i veskull. O është veç rahmet i të madhe të Zot, i cili dënë këtë din me rujtë, edhe dënë neve tane individ, me na udhëzu, me na drejtu, dhe inshallah me na që në gjennet. Sa i përderi sa na ka udhëzu, e na ka përzgjedh, shumë përsejmë të Allahu, që dhe ka na përzgjedh dhe në botën tjetër, e me qenë për atyne që Zotë është i kënaqur me ta i qenë në gjennet. Dhe si rrjedhoj i kësajna krejt, apo si rezultat të ndëruar, dohet punojmë për këtë din shumë. Sepse i meqmi dhe shpirt bardhe, që ka zemrën e shëndo, shpirtën e bardhë që të populli, një të mirë që e ka për vete, e runë veç për vete, a ka qef edhe mjaqut e tjerëve. Ai që ka zemrën e bardhë, shpirtin e mirë, ai nuk e runë veç për vete. Se kënaqja e mirë veç për vete. Por, ose janë ndanë tjetërit, ose mësën që ku me marrë dhe ajtë, që është të njëjtë me pasë. Le të shien edhe i të mirat të Zotit. Le të shien. Kjo është cilësi e lartë etikës së robit. Kur e kini të mirë, ti ka të tjetërit. Thonë e bona që shto më dulë që shto ma mirë. Bëni edhe të ndash. Nashta edhe ty të bje mirë, ma shahajrë edhe ti. Edhe tjetër. Nëse kjo është për dynja, po për din, ka të mirë më të madhe se sa din. E qysh me rujtën për veti dinën. Kje pikë, qysh me rujtë për veti dinin, këtu ka shumë mahabet, sepse mu më këthen automatikisht. Më këthen më ra pa, sigur se majeriu juve, nuk e dinë se lësht për ne është majeriu, thmi i vagël. Me jena produkt i sistemit komunist. Pse kemi linë familje fetare, pse Allahu ka dasht prind musliman, kemi marrë dikujim, se ajo është pejtë Zotit, por si sistem, si kohë, si arsim, me dreqlar, me qeveri që ndu shtuje, komunist. Besej të gjithë ne, kemi rrjedhën për familjeve që jenë falë, s'paku i Zot i shpis, babe, babgjyshe, katërgjyshe. Mirë, o falë, por, a ka në regull? A ka qenë në regull kje punë? Falet plaku, dejnë 80 vjetë, dejtë vjetë gjeli, 85-90. 13-15-20 antarë familje si ka tjerë. Me herët familje ka pas ma gjana. As një për ty në s'falet. Dhe vetëm ka që pas që din më falë. Tu fillu për i grostina. Me kësyrë këtë plakun, i ambel, i mirë, fetar, namazin me kohë, ndoshta edhe natën që të falet, shumë për i tyne. Nëse e kanë ditë që të më falë natën, se jo të gjithë e kanë ditë që namazin natës është sënet e tjerë, por ata që kanë ditë, nejse. Por qysh me kuptu personalitetin që ati personi, se e ka krye manetin e ti, ndaj familjes e ti, minimumi, e pejgamberi ka thënë se kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, secili prej jush është çoban, edhe ka më përgjegj për tufën e vet që ka. E pastaj fillon. Njeriu është çoban familjen e vet, ka përgjigj për familjen e vet. Gruaja është çoban për shtëpinë e burrit, të fëmijët e tij ka përgjigj për ta dhe kështu me radhë.
Sa me tha ti plaku? 80 vjetë baba Haxhi, edhe në Haxh, 85, dhe që shkoj. Edhe dhe që namazën a shpime aty. Dhe ka bëva kje ma shumë se një herë. Jo njërë, ma shumë se një herë. Kur kam shku me pa diku, gjematin të emë të mitë që kam zanë gjamit madhe. Tani, ata pleq krejt, po i mora Allah Azza wa Jall, dhe tash, sepse të shtyrë mbosh, dhe kësha që me shku me pa, kur kam vdekur. Ka bëva kje disa herë, i kam pyet, baba deq, a bën mi vetë, a falet kësh për juve? Jo, ti bën pas kalon, kanë për mas. Kanë për mas se pas kalon. Tash e ka dek me thonë që edhe haj, se ka lodhë kryt kur? Po falen në 70 vjetë, 50 vjetë, 80 vjetë, gjak më pak më shumë. Ku është këtë mirë, emanetin dhe familjes këtë mirë me që të tjerëve? Ku është? A vetë ki që me hinë gjenet, e gruja jo të etnin atu. Pëse se mësën grunë? Nuk mësën thminë e vogël. Kështu ka qenë. Kë ka qenë i fenomen në këtë Kosovën. Për ata, mi 97-89% gjeneratës temë nuk kemi ditë më falë na. Edhe sot nuk ditë më falë mileti, të atilë, që asaj gjenerata, se s'di më falë. Për kontër vllaznive tona është dënin atana, të dënin krejt më falë. Ali Ahmeti ti dovt, flajt lën. Po daj tala të ranë që është këtë din, po e din, këtë din ata. Dërsa të ne shahadet s'di me ra këta. Shahadeta nuk din me ra, nuk din shahadet me ra këta. Nga se në rritë që si mentaliteti. Pse përmena këta? Sepse përndë lidhe me atë që thash, a është në regull, pra që të mirë që ka mon, mës mja përqu, mja përcil, atyne që i dua, e kanë i du krejt i du. Po tanë i du. Po tanë në smuj, tamam, atë nëse pe më tafërmit. Nëse pe qiftit tanë. Pe qiftit tanë nësja. E pe vladit tanë. Pe vladit tanë. Edhe kështu me radhë. E shokut e mikut e këshiset e tjerëve. Hajri dohet më përhap. Po nuk e përhap hajri, përhapet sherri. A këtu ku nuk ka hajr, aty ka sherr. Dhe aty ku ka hajr nuk ka sherr. Apo sherrë shumë i vogël. Njëri pas qarë kam jam ujtë. Dhe momentin që tërhiqet njani, vije tjetëri. Andaj përhape hajri. Dhe kjo deri diku është duke ndodhë sot. Sepse ta shoni bana 20 e sa vjetë, 22, 3, 24 pas në ba. 2001, 25, 24. Dhe më karami të gjeneratat është. Me i studiu, me analizu, me deri në këtë sodit. Dhe tash pjesën e madhe të davetit e bëni jo. Por kjo nuk është mjaftë. Së pari, mjaftë zbohat kur. Për mos me të hatër as kujt. Ai që atë komponu bëll, e prishi. Këtë e prishi aje. Po. Se kërse më thonë, kam mësu bëll, kam ponu bëll, kam kontribu bëll, e prishi, këtë e prishi. Kalëzaj gjahiljetën e vetë, ose atë vetë pëlqimin e vetë. Se këtë term, këtë shprehje, e përdore njerësit dynjas, politikant, karrieristat, ne kemi bërë të pamundërën, klasën e gjonë asfaltua, Shqipni Gjërëkase, ne kemi bërë, ata që se ka bërë askush, ne kemi punuar, ne kemi realizu planë 100%, kështu thashin komunistat 200%. Kemi bërë maksimumin, pse për rënë?
Po kush e bëri maksimumin këtë dynja? Përpas pejgamberëve të Zotit. Po kush marrë bani maksimumin marrë? Po ata sahab kanë. A në gjenerata me përzgjedhur lezja biografinë e tyne. Pa lezja. Se se shprehin atë farë mangësinë e tyne, qoftë në adhurim, në ibadet në raport me Zotin, që është mes tjetë Zotit dhe kaq, qoftë në kontribut shoqërisë. Dhe kështu më rënë tana fushat. Sepse njëri është i mëngat si krijes, e qysh po thuaj bëra maksimumin? Pra, njeriu do të me bë ma shumë, sepse mundën bë ma shumë. Dhe në ndë, populli jonë dhe çdo popull tjetër, po ne kemi dertin popullit tonë, ka nevojë, e që kemë të bisedu pak më herë, më habet lirë kështu, ka nevojë për burra. Tha ndryshe, pa dashme në rutemen, nesët Kosovë nuk vuajmë nga numri pakt e muslimanëve dhe muslimaneve praktikus të fesë, dinë Zotit. Nuk vuajmë. Pak një organizim me desht me ba, a më serjez, ta nëzina Prishtinën. Kejtë pesko namaz. Pasha Zotin nëzirë, hop, tap këtë nëzirë. Sepse ka. Elhamdulillah, besut. Dhe këtë din të tanë, të s'ka sent më sheft. Dhe sent më sheft të s'ka. Të nuk jem të qitë në shesh sekretet tona, se s'ka sekret to. Gjamiat nuk jenë sekret, nuk jenë më sheft. Nuk jenë kohë komunizmit më falë natën me perë dhe mshele, ku diunë. Elhamdulillah, besut, asje për atë pasporën, a tha pak më heret. Friga na u ka hjek. Këna ka largu Allahu. Për që bon për srani. E për srani, bashkë, me kemë që të bojmë. Pra, nuk na mungon neve numri muslimanëve. Falë të madhe të Zot. E këtë kam cikën që liber që të thash, repertrire e fesa, të më ka dash me meditu shumë për këtë çështjen e zhvillimeve të shenë bërë ka anë e fes të populli jonë. Ta në aty ku meditu shtë sene kohën e komunizmit, që është bëhat më falë një burë 80 vjetë, bile, edhe hoqë i rrallë herë. Imam 20 vjetë, a 25, edhe mas penzisë, se s'ka pas kush e zavend të cënë, plet gjamia, hoqë dhe ki nga rate, dof në majtë gjamia, s'ka pas kush. Por, shka të shpija këqëre, i vetë mi falet. Si falet gruja, si falen fëmija, ma dje grevet asë më falë nuk din ndoshta. Qa me thati? Nuk duhem të paragjikojmë dhe janë skull, që cili me amilit veta, dhe asë duhem të personifikojmë asë kënd me amen, por është realiteti cili ka qenë në popullin tonë. Pra, ka nevojnë punu ma shumë, se cilin fushën e vetë. S'ngarkan Zotë për te mundësive. S'ngarkan. A më të ngarkan, nuk lem pa të ngarku. Dhe mos harrase, nëse kini këjshi, që ke lindhe i rritmet e plak, ose në kolegin pun, ose një shak që ke jetu me te, këtu me te, tjerë. Dhe a i des, e shkan gjehnem, dhe të shkan gjenet, nuk të lëshan rahat. Nuk të lën rahat ditë kiametit. Pse? Pse ti nuk më pësove mu? Qëfar e ranë të këmë pasën e ty? Dhe lyp hak të Allah, o Zotë jam, pse kë? Pse kë nejta 20-30 vjetë nuk këmë kapi me zërbe më që në gjami? Kërse pas ka qenë hakun në rrugë ti, në rrugë e ti pas ka qenë hak.
Pse? Pse ma bëj ka rafshme? Dhe që me thonë Zotit? Së më ka ngu, a je monu, a je përpjek. Sahari ka thonë. Për me pas qenë për punë të dënja, Sahari kësha thonë, 50 herë qenë herë. Për interesat tua të familjes tanë. Për dinë Zotit, nëse ka thonë, pas ka thonë një herë a 2, a 3, mjaftana, ose heq asë një herë. Pra kemë përgjithësi, do të me punu se cili. Dhe këtën të e bo, elhamdulillah, vlazjeni të e bo ka gjamirë, por do të me bo hala ma shumë. Mësë filon rahat kolekte, shokte, akrabanë. Që falo, hëtë që falo. Që falo. Që falo së ti ki me dekë si hun. Edhe ti hanë bëgë si hun. Edhe ti ki nevoj si hun. Që falo. Tek jo. Ose jo shë. Për dërë metodën që shëftë të nevojshme, të përshtatshme. Dhe dyta keme nevoj shumë për njerëz vendast e që ndrysh ata quhen burra. Pa me kanë njeriu burr. E ka dallim me qenë burr i mirë, edhe me qenë burr tamam burr i fortë. Burr i mirë, musliman i mirë. Qysh i kene, elhamdulillah, shumë musliman këna pas babalartë tonë, kemë sa dhe ka pas gjithë, musliman të mirë, mjalë të mirë. Po qikaq, veç të pikë, përfëndoj mo, qikaq. Përfëndoj që tu. Nërsa burri fort, është ai cili ka parime. Ai, këqyr hajme që të tjerve, dhe erëra që fry nuk e likundin, lehtë ato. Edhe nëse likundin jenë të forta nuk e rëzoj, ja mërë janë din të emi mëne, në hakje mëne, ku e zëllëm s'pe bëj. Andaj, për qa më tutë, për qa me hezitu, për qa me nguru, për qka? Poni, ja banjin dhe në tem, nuk jam. Nuk jam. Kam për thonë një herë një zëtari lartë i qeveris, por në përmjet internetit, portaleve. Ne kemi me fut Kosovën në Evropë dhe këna me liftu Taliban si ti. Dhe një këtheva me njëherë. Thash, unë nuk kam marrë për Talibanëve. E jo ti, unë jem qëto, Kosovë. E ja. Edhe stepi drejt ty heq ma shumë sonë pas drejt Kosovë. E jo pa shansot. Unë Kosovën tem, e kam temen, sa hidhe ti kitonën, e kena bashkë, po nëse ti bën qka dush, edhe në bëj qka du. Ti gra për prap, unë këm gra për marë. E më pas që më bën, po bën më shtenë në bërgë. Sa hi bani, se pak shiko më lidhen, mas pak mu i kanë shku ma që sajna, të si farë debatit. Por, a bën ami. Pa Jusufi në Islam ka shtë në bërgë. Po kusha Jusufi, kusha qenë Jusufi, kusha shëqeti. Në dashni Zotit. E Allahun në bërgë nga radaj e bëni pejgamber. Bërgë ka bo pejgamber. Profecia e ka orë bërgë, ati të bekuare. Dhe pej burgë që e bëni? Bëni mretë. Edhe bëni më përmen dhe i rinë kiamet. Por nuk mujtëm në thynë parime, Jusufin. Nuk mujtëm në thynë parime. Për ja, mas të jetë borën parime. Dhe me panu për din. Dhe me kanë borë. Me këte, ne nuk kërkojnë pa mundre për as kujt, as për vetës temë. Pas maksimumin, se maksimum është një randë, dhe thash, maksimum e thonë është për mu, mendimin temë për vetë. Personalisht e mendoj që ai që thot maksimum, ai që shkavet pëlqim, ose më nuk mi të përgjithësi, ose. Pa dash me akuzu. Por, me bëmër për din, me të regu qëndrimet tua, dinin tënë. Pse me holi kryt një parat të tjerve? Pse?
Marrë me kanë musliman, marrë me kanë namazena. Ku? Jetybe. Me shkënaria me madhe, muslimanit, kur hin namaz. Me madhe, krenaria në dynjat për individin e kur i vje Zotit dhe të seqte. Dhe le të këqyrin dynjaja, le të shajnë dynjaja, le të etiketojnë dynjaja, le të lakmojnë, le të qërtojnë, qëka dojnë, le të veprojnë. Namazin nuk e la. Dhe kur e ki këtë qëndrim ti, ta respektoj njerëz. Thojnë, mës negoca me ta në punën e ibadete, mës negoca, mës e kontesta, se prish është keq me ta. Ta le punën krejtaj. Aj se gale zvet heq. Mara zvet heqaj. Kërja mesele. Andaj nuk kam në me kontestu në po namazit, si obligim dytor, që i bëva kika në herjen në spjetalje, në shkollje, në punën, policije, në shtrije, ku diju në njerëzve na për fakultet të hajt e tjirë. Ja, më rëzët një. Ose punë alkoholit, ose ata, ose këta, ose shahet dini të pëhesht, ose tanë qohën atje ngriti fjallën e kufrit, e të fjallën e Allahut Azza wa Jall. Nuk ngrit me thonë, ojo njerëz, këtë që keni. Wallahi, këtë që keni njerëz. E ki lirin e shprehjes, e ki, po. Pëse së shfrytëzon? Pëse nuk e shfrytëzon? Njerëzit, lirin e shprehjes e shfrytëzojnë dhe ta shajnë dinin. Ti nuk e shfrytëzon lirin e shprehjes me mbrojt dinin. Me mbrojt. Mbrojt parimet e këti dini, me mbrojt parimet e këti islami, me mbrojt parimet e këti populli. Ka ardhur me çka jena na? Përshë kulturët e traditat të una çka janë? Çka janë këtu? Po këtu janë islame. Sahi ka pak qalime, ka pak mjegullira, se shibla, shme thonë, po e vërtet është ajo. Por, shumica ty në pako kështu, janë islame këtu. E që po do me thonë të është, kalëzëm ti. Po do me kriju një shqiptar të ri, të bëhë, o nuk bëna. Dhe kur zve për mas. Dhe ka që ka i kutu me apëmësik, më thonë filonu, se pasaj se këtë që ka. Sepse dënë me tjetërsu e shqiptarin. Dënë me tjetërsu e shqiptarin. E mos u tjetërsa. Këtë njerëzën në dynjat i ruajnë vlerat e veta. Këtë njerëzën në dynjat, që të këne aja zbërthejet në burnin parime, njerëzore, fetare. Ti ruajnë parimet e veta njerëzit. Ti ruajnë atje në Amerikë, ti ruajnë atje në Kore, në Veriu, ti ruajnë atje në Japoni, ti ruajnë atje në Brazil, ti ruajnë njerëzit, ti ruajnë Rusia e zëtënia, që dhe zdëmëni për këkën dynjat. Ti mbrojnë parimet e veta njerëzit. Të mirat këqia, ata krenohen me to. Krenohen me to. Ti me diçka qka është me drejta, me shejta, me shtrejta, me qmora, dhe qysh si më tutë, si me hezitu. O, ju njerëz namazë këtë dinëk. Dinëk. E për në marën për të keq, vallahi, so një nalë, nuk më një nalë më njerëzit, pa ta pejgamberi ka marë për të keq. Rasulullah, që i bani? A lan akuz, halësën, pa janë gjitha tina. A lan akuz pa janë gjitha. Neve në thënë ekstremista, terrorista, radikalista, fundamentalista, bla bla, këta diune, që të teket, por nuk në thënë se herbaza magjistar. Kërkës të më ka thonë, halaj mu ti magjistar. Asë më ka thonë rëmz. Asë më ka thonë i qmendur. Këtë e ka thonë pejgamberi të nëtë. Edhe kush? Lazillaku. Lazillaku, rrethi, fisi vetë. Fisi vetë. Pra i ka thonë atina, sa hi o mërzit, për kanë goshlu Allahu. Për lënë, edhe neve ne i thojnë. Qa boni aji? Qka boni? Qa pa diqka të keqe që u amësej me kazve, që mja këthyja ta me të keqe? Asë që, kejtë hajrë.
Shka dhënë Shuaib a.s. a ma ridu ila l-islaha mastatat. O ju njerëz, synimi jam kryesor është me përmirësu gjendjen e juaj sa mundem. Që modestia nuk po thot maksimum, pa sa mundem. Me përmirësu gjendjen e juaj, o ju njerëz. Me largu fesadin, se përran fesadi, fesad në akide, fesad në ahlake, fesad atje në shitblere, fesadin të në andë. E po mundohna me përmirësu gjendjen e juaj njerëz koptani. Në zonë me koptu të këtë këtojnë, le të vazhdu. Dhe kjo ka me vazhdu deri në kiamet. Deri në kiamet. Ligjet Zotit. Elhamdulillah që populli jonë, e pjesë e këtij populli jemi ne bashkë me juve, nuk ka dhënë shembull të keq asnjëherë nga kondi islam. As në të kaluarën, sa kemi lexuar dhe kemi ndëgjuar bashkarisht të gjithë, kush më shumë, kush më pak, pa as në këto që kemi përjetuar ne. Nuk ka dhënë shembull të keq. Falë Zotit. Tash kjo është një motiv shtesë që nuk je pse me ul kryt. Ja, Maria. Sahi kur e ka njëri xhamatën të me hajna dalin krejt. Tash hoxha më i miri me kanë, kur xhamati shkon policia emër 3, edhe 3, edhe 3. Një 10-15 për drogë, një 10-15-20 i ka për hajni, thot ko për mu. Kë nuk dëshën vetën, po tani bëhet objekt dëshimit e tjertë. Dhe na nuk ja dinat brenshmen. Dhe tërprohet i ngrati tani me dalët jamu. Jo, ti, mësi një babë mirë i ngrati, i cili ka këtë gjebë të harama, thë këmë rrë fjale në thët, jo ti, pës del prina, kushona jo, valla. Ja, Allah, se më ka me të mu mi pri kërkujna. Me devlat që mi ka qitë Zoti, kuku për mu, mësë isha pas ma mirë, jo ti, bet dil një jone nuk dalë. Ajo borri meqëm. Sepse, si ka me të ftyrë. Ndërsa neve, cili hoqë në Kosovë, ka arsye me ullë kryte poshtë, cili hoqë. Asnjë heq. Jo, do 1, 2, 3. Letë 1, 2, 3, 4, ngotia, euforia, mashtrimet e mbrëmshme, që senet, ose del një hajnë, del një, në xhami kanë për na vjedhin, na vjedhin këpusat, na vjedhin për ata kanë gjithë kamerat, ta në xhamive. Po nuk është pa tjetër me kanë 5 namazlije, 5 namazë me kanë burrimire, po del një. Pa nuk e përfasen xhamati. Është rast i mbyllur, individual, rast që nuk duhet as më marrë me te. Pra, nuk kem nevojë me ullë kryt në jo musliman. Sepse po tutëm që ke i bije sikur se me tha zë qëna në gjenet, po mësë ngarko neve. E kështë që cilësi e kam pas që fut këtë mësati, edhe o ka përmend Zoti. Ata kanë dashur që Musa me a kry punë të krejt me Zotin, e ata me nejtin terën. Pra ata i ka dha Musës për shamull për këtës atje. Kur Musa kanë do të me shku në këtës, edhe vallahin dhe burat me jetë gjigante e njerëzit atje, kanë uzurpu. O drogë nuk na me kalu let, po pja pësim, bismillah, i kena Zotin me veti. Ata si kanë i për njerëz gjigantat me mekanizmë dhe kanë jetë ty, bedheb ente wa rabbuke fe qatila ina ha huna qaidun, shkoti me Zotin të në përim terën që të, e tani vina masanej. Pas shka ne punë ashtu. Allahu kërkën për neve punë. Për shembull të parat kërkën me dhanë. Tanëve në kanë neve me pas xhamin, me nxemje, me klima flat, me pas të pastërt, me pas vend komod, por për më realizu që ato, dëhet me nëzirë parën me dhanë. Për më lyp hoxhës punë, dëhet me asiguru në rrugë të mirë hoxhës. Që mësë me nuk e dalë të pënej diçka tjetër e ta këni punë tjetër, jetë ty me kime shku ti kime nejtë të na, se bëni pënej punë tjetër, na me qitë pej gjamisë. Ja marë, po në venët të nësmejnë zate, mu ma qëtë mu të dhanë një shumë mujore, edhe më bëjnë edhe pas me tjere fshatarë tonë, 20, e me të ashtu rogën ty, se sa ti me dalë, e me shku poshtë të natë me lypë për rësit të rëkonë, me në lanë neve sakata, thmin,
Sa ka në të kuptim pa informum gjahile më në lanë e vlatë të tonë, jo pasha Zoti, po ti kemi në mësu thmin tonë. Se ti nuk jam mësëvesh namazin e që mjafton namazi, por jam mësën edhe edukatën atë që janë si babës më jam mësaj. Bilet jam mësë ma mirë, se ki përvoj ma shumë se one. Dhe jem mësës tamam, jem mësës me shkollë. Kim jam mësë fejnë. Kështu që pun ka këtë din, ka hapsir shumë me punu, për ka dhe vend më krënu. Elhamdulillah për Zotit, nuk do të me qenë robi, si ka hije muslimat me qeni dëshpëruar. Këtë gjuhën e sotit të këtyne sociologëve me qeni pesimist. As njëherë. Jo, Maria, elhamdulillah, kem lazën motra, kem tokë e Zotit, këtë dini Allahot, vesh për lëzën. Kam pa thonë disa herë, kështu ka pak edhe qëllimisht, jo rasisht, këtë tokë e muslimane. Wallahi, këtu ka islam, ku t'i bishati, këtu fjale la ilaha illallah del, ku dush, këtë të naut. Këtë ka so që shto është që krejtë. Dhe ka me kanë me emër të Allah, din kiamet. Me emër të Zotë. Shatit, tap, ku të qilsh, këtu del fjale la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Nga se që 600 jetë njerëzit, 24 orë, nuk ka plam do shta konë, Kosovë, që dikush nuk ka thonë la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Kë popullë musliman, këta janë musliman, elhamdulillah, dhe sëtë falë Allahu ta zogjel, për shdo ditë, numëri muslimanëve, po jenë të rritë, praktikuzët fesë e kom fjallën, elhamdulillah. Qamër mena, sa shpi mund të ketë në Kosovë, që nuk shtrojë sofra, se fyrit iftarit gjatë tanë mujtë Ramazan. Jenë shumë pak, apo? Shumë pak, shumë pak. Imagjina. Nuk ka shpi. Kur themi nuk ka shpi, le t'jenë 1000 shpi, prej sa shpive ka Kosova, le t'jenë 1000. E që nuk e besej që jenë 1000, nuk po flasë për katolik ortodoks, po musliman. Peja që në trëpoj nalë, kur fillon Gjakova këtan, dhe këte e rritë jo këto, ka më njësë atje, apo njësë ndash pej zhurë të deri, në dumë njësë në lapët atje në kofe, ku dushka, e shese dikush, pa e hangër, sofrën se fyrt iftarë pa ullën të nuk bëhet. Shkojnë pak më largë. Sa familje në Kosovë mund të ketë që dikush nuk bjenë seqde, nëse jo familjes babë, nënë, 3 vladet, 2, 4, vlaut, të migjes, dajve, të rrethët mushët. Shumë pak. Ke hajri madhë. Sa lagje në Kosovë më rigjes, për thëmë tash familje, lagje, që nuk është një më të rëmbulluar. Shumë pak. Apo heq? Hajri madhë. Hajri madhë. Dhe kjo nuk e për 200 vjetë. Asër 50 vjetë. Kjo për i luftë. Ku ha ju, keqëtu. Qëtu veç e ju është, keqë. Periuda ju është. Keqë periuda ju është. Dhe në pak punë. S'kem punu. S'kem punu, ku me ditë sa asnja. Por Allahu ka ta është. Andaj, do të në vazhdu me punu. Dhe me shpresu që ka më bë ma mirë, dhe është të bë ma mirë, a më parimin tjetër, ku të qënë Zoti, me punu, me kontribu, po në burë. Mos u lukont. Të regoj islamin tënë, bornin islamit tënë që ta lyp islami, në kanë borë. Në kanë borë. Punëtorë. Me kohë me shku, me kohë me dalë. Me dhanë hakin punës. Me thonë, dinja ma kërkan këto. Dini kërkan. Emanet. Kam punën emanet, detyrën emanet. Pas parime. Nuk kthehet robi, nuk mashtrohet, nuk shantazhohet. Ja, Marja, mos të vërpeqeq. Që shbënë të e punë prej, nëse keni vrejtu që e një pak më të mëshuar, prej mas luftës,
deri vën që tash. Krejt, që kishin protesta, që kishin të bime, të prante në ora 12 takohëm shesh. Të prante në ora 12 të sheshe kryezorat në Prishtinë. Që e bje ke punë? Pse bashkë në 12? Sepse s'ka kush aty dikush ato, ju njerëz. Ja, keni tru, a ju kanë rru truni. Po ne kem gjëman, une kë 3-5 falëm. Nëse ju tjerë nuk falim, po në zve. Ose ma lën të mledhen kompanin tem që punojnë kur gjëmazë, wallahi, me kam ledhe e funës zve. Dita e funit e punës nuk dve. Zdve une. Dënë maj pa mu, pësën të keqë s'ka. Hatër së mjetë. Me kanë atë une, ndoni, vazha zotë, shtyne ma herët, e ma se të rrinë gjëma, asë Allah për atë punë, bile, mëse thuj 2 herë. Parimor. Pra, rruj parime tua. Edhe më ndonë me quk të parime për cilë të tjerve. Njërë që më bojë rënek, më bojë shambol, moster. Dhe njezit, kur të bojnë me gishtet e me thonë aja, njëri i kompletuar, në kuptim figurativ, se kompletuar nuk jem asë një, po njëri i kompletuar. Në dije, në sjellje, në parime, në moral, njëri e pas lakmin. Allahu na bo për tyne. Zotin ndëroft gjithve. E është përbleft. E sot jem këtë dynja, nese dalëm për i saj. Vje koha, e shkojmë. Asnjë për neve diplomat me vetin nuk i marë. Madje as tesha trup që i kena, nuk i marë. As grada taj që i ka, nuk i merë. Madje as lekt për të cilët e ka harxhu jetën e vetë, nuk i merë. Pas ameleve, veprave që i ka bon këtë. Edhe vdekja afrohet ditë për ditë ma afër. E ne muslimant, synimi kemë atje. Jetojmë këto për atje. Nuk jetojmë këto për këto. Ja, jetojmë këto për atje. Ne muslimant. Andaj s'punë me qenë se të tjerë që jetojnë këto për këto dhe çdo gjë përfundon këto. Sipas teorisë tyne dhe bindjeve tyne. Ja na ja. Jo tybe. Ja na ja. Për ata ty mi t'i dhanë 1 milion, që ti 1 milion së një bënë edhe 100 vjetë, dhe këtë rap të shpisë më qo, me thonë pini gotë raki, thu, stakfirullah. O burri morë 1 milion. Thu, ja marë, po nuk po jetoj për 1 milion. Po jetoj këto për atje. E ta shtë 1 milion që mi jep ti mu. A mbrojnë këtu për i denimit vuarrit mu? Jo, valla. E a mbrojnë këtu për i denimit zjarë me gjehnemit? Ty be nuk e di, e për dijon, e valla më se dishti. E jo ti, ata shitën e ty dinin për 1 milion tua ta, me pinin e gotë raki për 1 milion tua. E jo ti. Së si e te për këto. A mi kana 1 milion, dhe kam nevoj për 1 milion. Po ja, marja, ja, harrat punë. Na jena musliman. Jeta ju matematika jonë është ndryshe. Së ndryshe bojnë asanet, hesap në logarisëm ndryshe. Në çdo sen e lidhë me botën tjetër. E lidhë me razi në nasinë e Allahut. A është Zotë razi? Bismillah. Nuk është Zotë razi? Audhu billah. Allahu në ruajt dhe kaq. Allah ju dashtë e ju rujt. E na bashkoft në hajrin dynja dhe na bashkoft në xhenet. E ju bëft gjithve qelësat hajrit e drynat sherrit. Ja Rabbil Alamin, inshallah presim ditë më të mira. Me qanë ti ju qeni më të ri, e kem një bindje të madhe të Allahut që punëtën duke shkuar për së miri, për vendin tonë, elhamdulillah, me gjithë gjënohat të mëdha që janë të përhap, por është edhe hajri të përhap. E rëndësishme është hajri mos më nal, mos më stagnu. Ajo është e rëndësishme. E tek ne elhamdulillah as nuk po nalet, nuk po stagnon, por po hec, falë Zotit, her ma shpejt, her ma ka dalë, elhamdulillah. Allahu qoftë i kënaqur me gjithë neve, ja Rabbi.